Palët politike nuk kanë dorëzuar ende propozimet e tyre për reformën zgjedhore, por duket se një nga ndryshimet e para që do të kërkohet është përforcimi i kontrollit të financimit të partive politike. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi ngriti shqetësimin se pasqyrat e shpenzimeve për fushat të partive janë si përfaqësore, ndërsa KSHZ nuk ka në dorë asnjë mjet për të hetuar financimin e tyre. Nuk ka një transparencë të plotë mbi kush financon kë, sa dhe si. Raportimi partive politike është thuajse tërësisht formal dhe monitorimi dhe verifikimi nga KSHZ i këtyre raportimeve ngelet vetëm brenda kuadrit formal dhe si përfaqësor. Për Celibashin, kontrolli i financimit të partive bëhet akoma më i vështirë, në një kohë kur më shumë se gjysmës së tyre nuk i dihet as adresa. Për më shumë se 50% të tyre nuk ka asnjë informacion në lidhje me adresat, kryetarin e partisë. Për kreun e grupit parlamentar demokrat Enkeleta Libeaj, financimi i partive duhet të bëhet vetëm përmes shtetit, ndërsa Risolli në Tryez akuzon se socialistët blen vota me para që buronin nga krimi. Në fakt, këto që të pyesësh për financimet e partive politike do të thotë që ajo që deklarohet në raportet zyrtare është pak krasimisht më e vogël se financimet reale të partive politike, veçanërisht në fushatat zgjedhore. Para të cilat burojnë nga aktivitetet paligjshme dhe kriminale, trafiqe të ndryshme apo veprimtaritë korruptive, të cilat përdoren për reklama politike, takime, zyra, karburant makinash e më radhë. E duhet sjell këtu një njoftim publik bërë nga Departamenti Amerikan i Thesarit në 11 prill 2022. Thuaj se grupet të shumta të krimit të organizuar në Shqipëri kanë ofruar para, dhurata, ose premtime për vende pune, ose koncesione në këmbim të votave për partitë e tyre të preferuara politike. Por për përfaqësuesin e Partisë Socialiste Eridian Salianin, shqetësim mbeten lobingjet e huaja. Ne do të përcaktojmë rregulla të caktuara se si bëhet ky lobim, mënyra se si për çfarë bëhet dhe transparent shumë e rëndësishme është fondi i që bëhet për këto lobime. Aktualisht kodi zgjedhor parashikon që partitë politike financohen nga shteti, të ardhurat e vetë subjektit, dhuratat apo huat.